Naim Murseli është një nga të arrestuarit për vrasin e bashkëshortes Liridona Murseli, nën e dy fëmijëve. Ish këshilltari Bexhet Pacollit akuzohet për fshehje të krimit, duke dëshmuar se ishte pasojë grabitjes. Por detajet rënqethëse kanë dalë nga personi i dytë i arrestuar. Siç shkruajnë mediat vendase, ai është Granit Plava, i cili ka dëshmuar se ka qenë burri i viktimës, Naim Murseli ai, i cili e ka porositur vrasjen dhe i ka premtuar shumën prej 30.000 euro. Sipas mediave, një pjesë të shumës ai ja kishte dhënë, ndërsa pjesën tjetër do t'ja jepte më vonë. Naim Murseli dhe Granit Plava janë arrestuar në fshatin Rakovin të Gjakovës. Granit Plava dyshohet të jetë nga fshati Termjan, nga ku vinte edhe viktima Liridona Murseli. Ndërkohë autoritetet vendase vazhdojnë të hetojnë edhe të bëjnë kontrollin në disa banesa të dyshuara. Nuk dihet akoma shkaku i ngjarjes, sikurse nuk dihet saktësisht se çfarë ka thënë i dyshuari bashkëshorti Naim Murseli, i cili ndodhej në makinë me bashkëshorten kur autorët, që fillimisht u fol si grabitës, e qelloi me armë dhe e la të vdekur në vend. Në makinë ishin edhe dy fëmijë, të cilët ish këshilltari i Pacollit i largoi nga makina para se t'i vritej gruaja 33 vjeçare. Arrestimi i tyre erdhi pasi prokurori mori në pyetje fëmijët e viktimës.